Kryeministri Albin Kurti e pati vetëm një problem të vogël kur e mori vaksinën anti-Covid të hënën. Ju desh të pres disa qaste që stafit ja sjell letër njoftimin të cilin e kishte haruar në makinën zyrtare. Mbase ndjesia e të qenit personalitet i njohur, por edhe mungesa e kontakteve me adresa administrative si qytetar të thjesht, bën që politikanët e nivelit të lartë jo rrallë të harojnë dokumentet e tyre edhe në momente vendimtare si ky. Ish kryetari të Parlamentit të Kosovës Kadri Veselit ishte dashur të pres që dikush t'ja sjell letër njoftimin nga shtëpia, me që pa të nuk mund të votonte në zgjedhjet e 11 qershorit të vitit 2017. E për shkak të kujdesit të tepërt për duken, doli se fajin e kishte shoqja e tij Violeta. Unë vesh atyra rroba tha duhet veshë shtësion të kombinohem e pastaj më mbet letër njoftimi në rroba tjera. E njëjta gjë i bëri Vaki edhe ish kryeministrit Isa Mustafa, kur shkoi të hedh votën në zgjedhjet e 22 tetorit të vitit 2017. Vetëse, ky nuk u kthye mbrapsht e as nuk priti për dokumentin, pasi votimin e realizoi me kartën identifikuese të Universitetit të Prishtinës, ku punonte si profesor. Edhe bashkëpartiaku i Mustafës Arban Abrashi, që ishte kandidat për të drejtuar Prishtinën në vitin 2017, kishte haruar letër njoftimin në shtëpi. E me këtë të lash ishte përballë edhe gruaja e rivalit të tij Arber Vllahiut nga AAK-ja, Dia. Pa letër njoftim te kutia e votimit ishte shfaqur edhe Lumnia, bashkëshortja ish presidentit Hashim Thaçi, andaj nuk mundi ta ushtroi këtë të drejtë sikur burri dhe djali. E së fundi kutisë së votimit pa dokument identifikimi ishte drejtuar edhe Shpejtim Bulliçi. Kur shkoi për të hedhë votën e tij në zgjedhjet për kryetar të Podujevës, që u mbajtën më 29 nëntor 2020, të cilat i fitoi qysh në raundin e parë.